السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Zakonisht si që dini, jem duke fol për i librit të Imam Barbaharit Rahmetullah Alej, Sharhu Sunna. Mirë po, herën e kaluam jem zgjat diçka nulin e shqiqimit, që ka pas lidhje diçka me martesë, pasi është pjesë e saj, edhe ka pas rëndësi, ka pas rëndësi për ta. Atëherë kemi vazhdu kësi soj. Kësa herë prap diçka jem largu prej libës, edhe kem zedh disa nga tekstet prej Koranit, Sunetit, fjalve sahabit, sahabëve, veprave tyre, që flasin mbi respektimin e prindrëve. Ma shumë që kem zedh për shkak se shumë herë prej vllaznive në kanë kërku prej neve që me fol diçka rreth kësaj çështje, e që me të vërtet është një prej çështjeve që la javlen me undale dhe me ndëgju. Pse? Sepse prindërit janë një pjesë e madhe, përqindje e madhe jetës njeriut, një jetën e përditshme, sa e nxallat apo dhe pas vdekjes. Lidhja e madhe e njeriut me prindërit, vlera e madhe e kësaj, përmendja Allahu subhanahu wa taala prindërit në Kur'an, kushtimi i tij, krahasimi i tij, respektimi i prindërve me mos ibadetin dikujt tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala, tregon se respektimi i prindërve ka vlerë edhe çon peshë njëtën e muslimonit, njëtën e përdeqme. Dhe se shpesh her njeri ju ka mundësi me hu gjenetin edhe me fitu gjenemin përshkak mos respektimit prendrëve. Përshkak mos respektimit prendrëve. Kjo tek shumica njerëzve që nuk ja din vlerën islamit, nështë edhe nuk ka vlerë të madhe. Pse kur nuk ja din vlerën islamit, atër si ka mundësi mja dit vlerën e prindrëve në islam, vlerën e prindrëve të muslimani. Ase si, halo ma heq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një dit duke hyb në hytën e xhumas, kur ngjitet në shkallën e par, ndalet edhe thot amin. Hyb në shkallën e dytë, ndalet edhe thot amin. Në tretën ndalet thot amin. Edhe vazhdon pastaj e kryn hytën. Pasi e kryn hytën, kur zbret, disa prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kërkuesve dijes i afrohen me njëherë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pyesin, thonë ja Rasulullah, o i dërguar i Allahut, kësa herë veprove diçka që ka s'ke vepru ma herët. Ke vepru diçka që ka s'ke vepru ma herët. Qka? Po shë ndalë hytëve. Në thonë për jamësëm se ka bu këto ma herët. Këtu ka diçka një dobi fikut, dobi suneti. Ndalja e imamave, në shkallë që veprojnë, ndalën kënojnë doaj, ngrisin dur, është bidat. Nuk ka argument. Në që hesin ndalë nga dalën, shkallën dhe pa, dytën, tretën, dhe të hesin ata, disa i kanë shtatë. Në thonë presionit jenë tri, shtatë, nalë, në kënoj doa, jo ndalja që nuk ka bazë. Në sunet pejgamberit sa sam, po dhe lutje që i kanë ata, a jenë lutje të shpikrës, se si ka bo pejgamberit, se nuk ka thonë heç fare.
Mi pa presionet pe jam sa më qka? Imami hytë një hytëbe, hullet, jep selam, masa në e thire zoni. Imami e thire zonin, edhe qohët, mazini e thire zonin, edhe qohët imami e lezën hytëbën e ti, ato qka ka me thonë, gjematit. Thotë, jarë sërë dhe ke bo, dishka shka s'ke bo me herët. Këtu ka dishka tjetër. Për mene pak me herët. Prej kërkuzve dijes. Kërkuzit dijes, a i cili o mësu, e din diçka, në qofë se shenë një risi, diçka që se ka po më herët, ati i avrejnë me njerë syni. Edhe shet që diçka, kur e shetë të praktiku ato dikush, a i kërkom për ti argument me njerë. Që kjo është aja që ka ne veqomi për ti e vehlu së nejtë dhe gjemodi. Qka? Argumenti. Nuk veprojmë asgjë, pa e pas argument. Nuk do të me vepru senet e pastaj me kërku argumentin. Po njerë kërkot argumenti për një punë, pastaj pasohet e argument. Kërkusi dysh është syqel. Jarën sot asë ka bon e kështo, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kur unë gjitën shkallën e parë, thot merë Gjibrili, edhe më tha, o Muhammed, ai person, i cili, ti përmendësht e kaj, në thonë, kush e ndëgjon pejgamberin sa sëmë përmenë e pejgamberin sëmë taj. Thot edhe aj nuk bjen salavat për mi ty, thot fe bo'den lehu wa suhka. Bo'den lehu wa suhka, i mirej për veti. Jeni doa kundër tina, i shkatruar qoft, i larguar për mshirës Allah s'kona vëtare. Aj person, te kaj person, i cili përmenë e pejgamberin sa sëmë, edhe aj nuk bjen salavat, mi pejgamberin sëmë, a i qofë të shkatruat, do më thonë Gjibril alisam, ka bo doa kundër ati personi i cili, pejgamberi kur përmenet, a e nuk bja salavat për mita. Kull amin, thuaj amin, kush e ka të të ruë Gjibrili pejgamberi sa? Fa kull të amin, më tha thuaj amin, thash amin. Thot o Muhammed, për në gjithë shkallën e dytë. Thot a i person, i cili e takon një mujtë Ramazanit, vjen mujtë Ramazanit. Thot edhe ati nuk i falen gjinahat, qysh janë i nuk i falen gjinohet. Janë jaj nuk bën i qëti hatë, nuk e jep mundin e vetë maksimal, me i badet, me kërkim falës, me agjerim, me veprat mira, me zeqat, me sadako. Shka Ramazani, ati si ju kanë falë gjinohet, me andë veprat mira, fa bo edhe lehu wa suhka. Largimi, malkimi, shkatrimi, qobmi të. Kull amin, thuj amin, fa kull të amin, thot pe jenësën, thash amin. Ka bo edhe pe jenësën do për të. Qka ka diçka këtu fekultu ami, para se me përmen pikën e tret, shkallën e tret? Vlera pejgamberi, salosën, doaja pejgamberi, salosën. Gjibrili ka kërku pe kujt, pre pejgamberi, salosën, me bo amin, Gjibrili, me lojnke, nuk ka lugari hiq, qka ti urnën e losë funda ata bojt? Ka thonë, thuaj amin, ka kërku pe pejgamberi, salosën, me bo amin. Fët, kur hypa në shkallën e tret, tha, o Muhammed, ai person, i cili takon dy prindrët e ti, apo njërin për tyre. Fala ju këtharu lehu, edhe ati si falen gjinohet, fa bëden lehu wa suhka. Njëtën gjithë, njëtën shpërblem, njëtën dënim. Ai person i cili takon dy prindrët e ti, edhe si falet ati gjinohet, që si falet ati gjinohet? Jani nuk ja vjep hakin prindrëve të vetë, nuk silët mirë me ta, silët keq me ta, nuk ja vjep hakin, nuk qka ju fjollë këshia, nuk ju nështrojët e urdrave tyre, në ato qka Allah s'pon të alej ka bo halal, të të bo adalahu wa soha, a thare, nuk ton i takon për të ti, si falë gjinoa, a i si ka punë mirë. Hadithi është sahi, e transmiton Imam Ahmedin Musnedin e ti, edhe Ibn Hibbanin sahihun e ti. Qka hadith, të regon vlerët madhe, pse, se respektimi prindrëve, qenë ka i barabart me falje gjinoheve, një sen që i konë të falje gjinoheve, ajo nuk është vogël. Për këndrezi është shumë e madhe, pse? Se na luftojmë për qëto. Zdo vej për që e bojmë, njëtën e përdeshme, kur i nështrojmë i Allah s.w.t. për çka luftojmë, që ajme na i falim katët neve. Ajme na i falim katët neve. E në qovë se ti i takon dy prindrët e ty, tu, edhe ty nuk të falim katët, fa bu adan leke wa soha, atër i mirë ti për veti. Pse, se Gjibrili a.s.
Gjibrili a.s. edhe Muhammed a.s. kam bo dua kundër teje. Kam bo dua kundër teje. Transmeton nga Vllai ibn Abbasi, radiallahu anhu, se ka thonë, ma min muslimin, lehu e bëvani, yusbihu jaume, an yusbihe, wa hua muhsinun, i lejhima, illa fatah Allahu, lehu bëbejni min el gjenne. Thot, nuk ka musliman, i cili i ka dy prinder, edhe atë dit, që gdhin aj, si dhe të mirë me ta, dhe se kanë mi u hap, dy dyrë për dyrëve gjenitës. Kush i ka dy prinder, edhe për çdo dit, si dhe të mirë me ta, thot, vese i hapën ati dy dyrë gjenitit, po të e kondër ta, thot, nuk ka musliman, që i takon dy, i ka dy prinder, edhe e takon mbromja, e aj duke sen, i kesh ndaj prinderve ti, thot, ati i hapën dy dyrë të gjenemit, i hapën dy dyrë të gjenemit, thot, fa idha sakhata alayhi ahaduhuma la arda Allahu anhu hatta yarda anhu alladhi sakhata minhuma. Thot, en qof se njëri për tyre hidhrohet me këto, thot Allah subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me to. Allah subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me to për derisa të kënaqet me to ai që u hidhru njëri për këto dyve me to. Thon, Allah subhanahu wa taala nuk është i kënaqur te hidhru nonën. E ki hidhru babën, Allah subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me ty. Pa marë parasysh se çfarë vepre bën ti tjera. Që kjo është kuptimi i hadithit, i fjalës së Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas është prej komentatorëve më të mëdhtë të Kuranit, imami i komentatorëve të Kuranit. E i dhron njërin prej prindërve. Allah subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me ty, pa marë parasysh çfarë do vepre tjetër që bën, përderisa edhe ata nuk kënaqen me ty në anjonin për tënë që ki hidhru ti ata. Thot, hadithi është sahih e trasman së në tëmë Ibn Ebi Shejbe në musanefin e ti, me senet sahih. Për jam sëmë, thot, me një hadith, thot, ridallah fi ridall walidejn. Thot, knatsia Allah s.w.t. është nën knatsin e prinderve. Wa sakatullahi fasikht fi sakat e walidejn. Knatsia Allah është nën knatsin e prinderve. Po hidhrimi i Allah s.w.t. është në hidhrimin e prindrëve. Që kjo hadith u komentu me cilën fjallë me shtatë Abdullah ibn Abbas që përmenën pak më herët. Ti i knash prindrit, Allah s.w.t. knashit me ty. Ti i hidhran prindrit, edhe Allah s.w.t. hidhrohet me ty. Edhe Allah s.w.t. hidhrohet me ty. Një dit, Abdullah ibn Mesudi e ka përdore pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si që transmitohet në Sahihun Bukhariut. Edhe thot, ja Rasul Allah, dulleni ila ahabbi l'a'mal ila Allah. Thot, më orienta, ka veprat ma dashurat e Allah, s'ponat tëre. Thot, pejgamberi sallallahu alejke bi salatil gjema'a. Ka thonë, musu largo, musu shkosh namazit me gjemat. Jani, alejke, e ki për obligim me fa namazit me gjemat. Me një transmitin tjetër, thot, alejke bis salati ala awali waktiha. Thot, fali namazin gjithmonë në kone par kur t'hin. Në kone par kur t'hin, fali me njerë që të namazin, mësele, më shky më vonë. Shky pjesë e hadithit, është sahih, transmetan imam më dhurijun, të rgjiv o të rrib, që e kalbon, ka dhënë së hadithit saj. Thot, kal kultu, thash, ja Rasulullah, thumë e ej, pastaj cila, kal birrul walidejn. Thot, bëmërsia ndaj prinderve. Kull të thume ej, thash, pastaj cila, kal el gjihadu fi sabilillah. Gjihadin rrugt Allah s.w.t. Po mas namazit, kone ka sjetë për jamirës në prej vepra mat mira, edhe mat dashur të Allah s.w.t. Bëmërsia, respektimi i prinderve. Mas saj, kone ka thirë, kone ka përmen? Gjihadin. Gjihadin e kalon mas kujt, mas respektimit prinderve. Mas respektimit prinderve. Shky hadith është një për argumenteve, një teze që e përmenëm herën e kalume në dersë, që thamë qka? Vajibatët në shëriatin e Allah s.w.t. obligimet, në shëriatin e Allah s.w.t. kanë dalin njona për tjetër, nuk janë këtë njëta. Edhe pse i thu kjo është vajib, kjo vajib. Qëto mu se haroni vlasni? Vajibatët kanë dalin. Edhe pse i thu të kësoj vajib, pëse kësoj vajib. Nuk do më thomë se dy qështje. Jënë të dyat vajib, jënë obligim, e kanë njëtin shpërblim.
Ka mësi më konë obligshmëria njëllës ma e madhe se tjetra. Që kjo ditë është një pëjtjë argumenteve që ja lëndon të. Respektimin e prindërve e ka sjellë para gjihadit. Po këto pejgamberi sa sëm e ka argumentu, e ka forcu edhe me vepra. Qka me vepra? Me fjallët e teme ku i ka ornu disa prej sahabive, mu këthyt e prindërit e vetë, kur kanë shkuat në gjihad. Transmetohet se ka një njëni të pejgamberi sa, në surinjën e Budavudit, me hadith sa i, dhe ka thonë një rësura Allah, gjithë tuk e ljehom, u bahri ku e alin gjihad. Ka thonë një rësura Allah, komarë sët të te, me shëshnu në gjihad në luft. Fa kal, sallallahu alaihi wasallam, ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, halleke walidani, a i ki dy prindri gjallë. Kale, të rektu huma, jep kjani. Thot, po, jo që i kom gjallë, po i lashtu qajtë. Kale, i rgjeh huma e sa'a. Fa adhek huma, kama abkejte huma. Thot, këtheu, kash me njerë, thot. Sa, me njerë këtheu. Thot, edhe shtini me i qesh, ashtu që kishti me qajtë. Edhe shtini me i qesh, ashtu që kishti me qajtë. Si hadithe, sahabive, ka shumë, një prej sahabive, ka shku të vejën sëmë, ka thonë, ja, Resulullah Allah, hadithe është sahih, gjithashtu transmeton Musnedi, Imam Ahmedi, Musnedi në tipë edhe Abu Davudi, të tja Resulullah, ka marë me të dhonë besën, me u besatu me ty, që ku me bu hijret, të të aki i prender, të të posë të komlon, e kom nonë dhe komlon të qojtë, të të fefi i me, të të ktheu të ajo, edhe shtine me qesh, ashtu që kishti me qojtë. Në një hadith tjetër, të të poj, kom babë dhe nonë, të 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 fihi me fe gjehit, të të njerë këtheu të ata, knatë që ata, pastaj lufta. Pastaj lufta. Të ulemat, ka i këti lafra të thoi sështë, se kur dhëtë mjë nënështru prinderve për punë gjihadit? Kur dhëtë mjë ndëgju ata që mësë me shku në gjihad? Edhe kur dhëtë mjë ndëgju ata që me shku në gjihad? Esenca, ulemat kanë thonë se ndëgjimi prinderve për me shku në gjihad, është e obligueshme. Kërkimi lejes, në vërtet. Kërkimi lejes, për me shku në luft, në rrugë të Allah s.w.t. është obligim, edhe Ibn Hazmi, në libën e ti, me ratë i vëllë i gjme, po edhe shumë ulema tjere kam përmen, se është me i gjma kam bo, se është obligim që i njeri ju mas pari me kërku leje, prej prindrëve ti për me shku në gjihad, e pasaj me shku. Në qovë që ata, nuk i dhonë leje, i na të folë për prindrë qka? Që jë mbesim tarë. Për prindërit që jë mbesim tarë. Në qovë se ata nuk i dhonë leje, mas me shku në gjihad, ka ulemaja kanë thonë se ka i gjma që ai duhet me ndëgju prindrë dhe mu këty të prindrë ti. Përveç se, në qovë se gjihadi është farzajnë për gjithë kur, në atë rast, farzajnë janë i farz individual, në atë rast kur armiku për shemë dhe sulmon shtetin, befasishëm. Edhe nuk e prep, pa tjetër duhet këjtë me dalë. Ata në kësi rast, edhe në qovë se të të prindi, më shko, gjithë duhet me dalë. Gjithë duhet me dalë. Mi po në raste, kur bëhet luft, kur bëhet gjihad sulmus, duhet me kërku leje. Duhet me kërku leje prej prindërve, edhe në këto ulemaja kam bo i zma. Ulemaja kam bo i zma. Isa për ulemaja kam thonë se njeri ju duhet me kërku leje prej prindërve, edhe në qovë se në ta më shrik. Edhe në qovë se në ta më shrik. Vetëm se, në qovë se e din. Në qovë se e din se ata nuk dëshirojnë ty me të leju, me shku në gjihad, për shkak armisisë tyre që e kanë ata në gjoksët e tyre kundër Islamit. Qoftë se din për këtë shkak, atëherë nuk duhet më nënshtru pse? Se kjo është për shkak të Islamit. Ata kanë armisi për Islam, atë nuk nënshtrohet atyre. Mirë po, kur është në rast që përmendëm ata, duhet më kërku, edhe është obligim prej sesilit, më kërku leje prej prindërve tyre. Edhe mos më unis luft, pse? Se vetë pejgamberi më ka kthy. Vetë pejgamberi se mi ka kthy shumë sahabe. Edhe ju ka thonë kthehuni te prindrit, një herë te ta kënaq që ata e pastaj ktheu lufto kur vjen rasti me luftue. Kur vjen rasti me luftu. Prej rasteve haditheve që tregojnë vlerën e prindërve, respektimit të prindërve kemi shumë. Prej tyre transmetohet nga Muawi ibn Jahime radhiyallahu anhu se ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i ka thonë ja Resulullah, thët, ka marë më këshilu për të ti për që është të kluftës. Ka thonë, a ki prinder? Ka thonë, po e kom nonë në gjallë. Ka thonë, felzem ha, fe inë në gjennete, indë rizli ha. Ka thonë, felzem ha,
rita ajo, mos u largo prej sana. Fa inna al-jannata 'inda rijliha, se vërtet xheneti është te kont e nonës. Fa vërtet xheneti është te kont e nonës tonde. Hadithi është sahih, transmetohet musnedin e Imam Ahmedit. Vazhdim, ka thonë pejgamberi sa, ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir. Ka thonë aty lajmëroj me mëkatet më të mëdha, ka thonë popi sahabët. Thot al-ishraku billah wa kukul walidaini wa qawlu zur. Thot prej mëkatet më të mëdha është me bësh shirk Allahu subhanahu wa taala. Pastaj mos respektimi prindërve. E pastaj qawlu zur, dëshmimi i rreshëm. Një prej tabinëve të më të mirë, që edhe i kanë thonë prej tabinëve më të mirë, ka qenë Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni, që të shkallë, që të vlerë, që të cilësi, që e ka rritë prej tabinëve tjere, u dalu për të në, u shvequ për të në, me këtë cilësi, me këtë emërtim, është ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në hadithin që transmeton Imam Muslimi, në sahihun e ti, ku thotë, Khairu tabi'ina Uwais al-Qarni. Do të më i mirë për tabinëve. Do të thonë tabin nuk e ka taku pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi s'm ka fol për një njeri, për një gjeneratë, mas gjeneratës tina. Do të më i mirë për tabinëve është Uwais al-Qarni. Lahu walida wa huwa biha barrun. Do të ai e ka një non i cili shumë respekton ato. Shumë sillet mirë me ta. Wallahi لو اقسم على الله لا ابره فوالله për shkak soi vepre për shkak si respektimi i ti ndaj nonës ti sikur ky betohet në Allah subhanahu teala për diçka thot Allah subhanahu teala kish më jaçun vend betimin atina yani wallahi inshallah djon diçka ashtu thot ky person e jam sam sikur betohet për diçka si soi thot Allah subhanahu teala kish më u përgjigj ti rastina për kishka edhe në kohë Omerit radhiyallahu anhu, Omeri ka ditë kur një prej vendalive të Uwaisit ka shku në haxh e ka taku Omerin edhe pyet Omerin për kaj tjeti i tregon do ti të kushe prej vendit të Uwais al-Qarnit do të një Uwais al-Qarnit do t'jo nuk e një do i tregon hadithin Uwais al-Qarnit është kjo person do të pejgamberi ka thonë që kur të bësh ai me bo dua optën, Allah të në talë minere pranë në duan. Kën këthet këj prej haqit, e takon. Uwais al-Qarni. Thot a jeti Uwais al-Qarni, thot po. Thot, bën istighfar të Allah për mu. Thot që ishtot me bo istighfar më për ty, ti ka arë për haqit. Për ja mërë se më ka thonë kush jenë prej haqit. Thot edhe i bën haqin të mamë që ishtot, thot largohet prej haqit, sikur se i pasër, prej më katërve, ashtu që ishtin ditën e parë, prej barkut nonës. Kjo thot, ja thot, bërë istikfar për mu. Ti kjo arë thot, prej haqë që me bërë istikfar. Thot, e kom dëgju, Umeri më ka të regu, se shka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ty. Atër kjo, bën duo për ta. Bën duo për ta. Pejgamberi sa më thot me një hadith, thot, rëajtu një fil menami, et khullil gjenne, fa emshi bejnë e gjeri ha. Thot, e kom pa një ondër, thot, një nat, thot, duke hy, në gjenet, thot edhe etësha në mesin e druve pëmëve gjenetit. Thot, fesemi u të kari anë jakra u bikitabila. Thot, kur natë në disa momente, thot, ndëgjova një ledzuz duke ledzu librin Allah së përnëtare. Duke ledzu librin Allah së përnëtare. Thot, fekultu men hadha, thot, pyeta, kuni ka pyet me lajket. Thot, kush është kënjeri? Fekalet il melaiketu, hadha sautu harith e bënu umar. Thot, kjo është zëri, i Harith ibn Numanit. Shakal, alayhi salatu wasalam, tha pejgamberi sa. Kadhalikum yasna'u al-birr. Kadhalikum yasna'u al-birr. Kadhalikum yasna'u al-birr. Kësisoj veproj njerëz të mirë. Kësisoj veproj bëmirësat. Kësisoj veproj bëmirësat. Triha. Tha transmetuesi i hadithit, edhe ai është Abu Huraira. Kanat lahu walida wa huwa biha barrun. Tha Harithi e ka pasni non i cili e ka respektu shumë ato. E ka pas një nonë, cilën e ka respektu shumë. Do thonë, respektimi i Harithit ndaj nonës ti e ka bo që ai me fitu gjenetin. Për shkak se vepra, vetëm. Për kështë shkak muslimoni, i në këllë përmenë shumë herë. Veprat e mira
që ndoshta konsiderohen voglën sytë njeriut, nuk do të më jazësu ato. Nuk do të më jazësu ato. Pse? Se shpërblimi, qofse është I voglë, ka mundësi me to më hinë gjenet. E, mos flasmi, ku respektimi prinderve, është prej qkafit, prej veprave të mnoja, prej shpërblimit të mnoja, mos respektimi tyre, është prej gjinave më të mnoja që përmene pak mërët. Thët, Allah s.w.t. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa qada rabbuka e ka prej Allah s.w.t. e ka caktu, e ka vendos, ka dhon gjykim. Alla ta'buduhu illa iyyah. Që mos me bo ibadet as kujt vesati. Wa bil walidain ihsana edhe ndaj prindërve me usil mirë, me respektu prindërit. Me respektu prindërit. Ton Allah s.w.t. edhe në këtë ajet e ka krahasu shirkun me respektimin e prindërve. Shirkun me respektimin e prindërve. Thot me një ajet tjetër an shkur li wa li walidayka wa ilay al masir. Thot ku ka urnu. Thot an shkur li, thot bënu shukër mu, falendro mu. Dhe dy prindrit e tu. O ilej el mesir dhe më sharo si këthimi është e na. Ton falendrimi, jo vetëm që I bëhet Allah s.w.t. po edhe prindrëve tu. Edhe prindrëve tu. Dhe thot me një vend tjetër, o la tu shriku bi shej'a wa bil walideni ihsana. Thot edhe mos I bëni shirk, mos më bëni shirk mu, naskon, dhe silu një mirë ndaj prindrëve tu. Dhe silu një mirë ndaj prindrëve tu. Kusim e një ajet tjetër thot, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فَسَاللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى për popujve të mëhershëm ka marrë besatim çka që mos më bëj shirk askujt përveç Allahut subhanahu wa taala dhe të njëjtën kohë me respektu prindërit një prej besatimeve që kanë pas popujt mëhershëm ndaj Allahut subhanahu wa taala nuk ka çem vetëm mos më bëj shirk Allahut subhanahu wa taala po të njëjtën kohë edhe më usjell mirë me prindërit Më usil mirë me prindrit Dhe thot me njëa tjetër Fala të kullahuma uffin Dhe mos ju thuj atënve Kur të arrin moshën e presnis as uff Ulemot Presti hadi ajeti Kanë zirë se I thojnë është një regull Në shkencën e usuli që përdorët Me fumul muafaka Me fumul muafaka Kuptimi I cili kuptohet vetë vetë ju prej ajetit Allos në të regon diçka Po një të nkohë, ti vetë vetë ju e kuptan e diçka tjetër. Kur Allah s.w.t. ka thonë, fala te kullahu ma uffin, mos ju thuj atënve, as uff, jani për me I re, ala ma mirë. Jani qysh ala ma mirë, jani ma prioritar që mos me re. Ska thonë Allah s.w.t. mos e rejni ata, po mos ju thuj as uff, se me re, jose jo. Zë me pas thonë, mos e rejni ata, ata në mi thonë uff, po bëjka. Po ka thonë mos ju thuj atën e asof, do të thonë që nuk kuptohet prej kësaj, mirëjo se jo hiç. Thot wala tanharhuma wa kulluhuma qawlan salima. Wala tanharhuma thuaj atën e fjalët mira, mos I nënçmo ata. Wa khfid lahuma jahnaha dhulli. Silu I but, bënu I vogël para atënve. Wa khfid lahuma jahnaha dhulli min rahma, bënu I mshirshëm. Wa kul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dhe thuaj Thuaj, jeni bën doa për ta. O zët, mëshiroj ata. Mëshiroj ata, qysh më kanë eduku ata mu kërë këmë qenë I vogël. O zët, mëshiroj. Kjo doa, apo të dhe, para se me dhejk apo masë dhejsi. Edhe para se me dhejk edhe masë dhejsi. Po kull, robbi, irhem huma, kema robbe janë I sagira, dhe thuaj, o zët, mëshiroj ata, qysh ata më kanë mëshiru mu, kërë më koni vogël, më kanë eduku. Transmetohet, Për Ebu Horejrën, radiolanho, se ka pas një nan, I cilë ka pranu islamin mas ti. A dite që të rasmeton për Ebu Horejrën e menon e ti jenë shumëta, të zni. Ebu Horejra e ka pas zakon, gjdo dit, kur ka dalë në mëngjes, në mas sabat për në gjami, ka shkua dhe ka trokit në derë nanës vetë. Edhe ka thirë. Deri sa është gju. Kër është gju, ka thonë, Assalamu alejki, ja ummeta. Ja ummeta, e kam përdor arabt, o në naime, me një fashpeje, dashuri I sotë. Ka thonë, selam. Ka thonë, wa alejki, selam, rahmetullahi bërketu, ja ka këthy. Thët, rahimek Allah, kema rabejteni sagira. Masë që ka thonë, selam, ka thonë, Allahut më shirov ty, qështë këtë diku, kërë e konë një vogët. Ja ka këthy në vetë.
ka thonë, Allahut më shirov ty, ashtu qysh po sillesh mirë ti me mu, kur po jam në vjetre, e më shume. Thot, Ebu Horejra, radiallahu anhu, bedetu jomi bi rida ummi, thot, e fillova ditën me knasin e nonës. E fillova ditën me knasin e nonës. Ebu Horejra, radiallahu anhu, e ka pranu islamin para nonës ti. Shkon Ebu Horejra të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa ka qenë nëna vet, pa besimtare, i thot, ja Rasulallah. Thot, nëna jam, thot, se ka pranu islamin. Thot, bën dua për to që me pranu islamin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, bën dua për nonën e ti. Ebu Horejra, prej gëzimit madh, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka bën dua për me uzu nonën e ti, shpejt e shpejt kthehet te shtëpia e ti, edhe me lajmëru nonën e vet që pejgamberi ka bën dua për ty, për gëzim kjo. Gëzohu. Prite përgjigjen e Allahut subhanahu teala në lutjen e pejgamberit sa. Thotë Ebu Horejra, thot kur ktheva te shtëpia, thot nëna jam veç dul me prit jashtë. Thot edhe alo pa i fol mirë. Thot Ebu Horejra, thot kallzon thot shumë pranë islamit. Thot Allahu subhanahu teala i ka përgjigj lutjes pejgamberit sa, alo pa mri Ebu Horejra në shtëpinë e tij. Edhe Ebu Horejra aq shumë e ka dash nonën e vet. Asë shumë e ka dash nonën e vetë, sa që ka thonë, ka posë në zonë sa ti, se Ebu Horejra është prej sahabove që mësë shumë ti ka transmitua dite, për mi 3.000 dite. Ka thonë, kush bën dua për mua dhe për nonën tem, të talloja folë gjinohet. Muhammed ibn Munkadiri, ka qenë, Muhammed ibn Sirini, ka qenë i bën prej njën prej në zonë së dhe të Ebu Horejrës. Thotë, kër e këna një që dua të Ebu Horejrës, thot bësh mi dua për nonën e Ebu Horejrës, veç me na zonë neve dua e Ebu Horejrës. Pse? Se Ebu Horejra ka po dua, o Allah falje gjinojt atina që bën dua për mua dhe për nonën tem. E ka shtirë në nëve, se ka arrua to. Ka dua, zot, i mësërini, thot bësh mi dua të Allah për nonën e Ebu Horejrës, që me na rok neve lutja Ebu Horejrës, se sahabi i madh, i devëshëm, i pranohet lutja, njëri i bereqeshëm. Hadithe me Ebu Horejrën për nonën e vetë ka qëmta. Ebu Horejrës, kër i ka vdek nona, ka dalë në rrugë. I mërzitëshëm. Në ato momente, e shenë një njeri, duke jesë para një njerit ma djetër. Edhe nalë, i thot ati, i thot, o filan, thot, ku shothat që kë njeri që po jesë si para ti, thot është baba jem. Thot baba jot, thot po. Që pa jesë të të bëbë para bëbës tonë, të të maj vjetër se ti. Edhe ja thot këto fjallë. Thot, thot, akak të hu, Wallahi. Akak të hu, është për fjallës akika që për përmenim i na. Për kishka ke bo anife, ka thonë akika është haram, nuk është halal. Mi po akika, kur të linë, djali dhe qika është diçka tjetër. Akika ndaj prendve është diçka tjetër. Akika ndaj prendreve është ditë këtë diçka tjetër. Shka, shakat akak të hu, Wallahi, Wallahi, vetë se i ki bo pa drejtësi, i ki bo zullum në nëstonde. Babës tonë. Shka, thët, letu në dihi, bismihi, thët, kur më së thirë babën të nëmër? O filan. Thët, wala të mshi emanahu, edhe kur më së ecë para ti. Wala të gjlis, kablehu, fil mezlis, edhe kur më së ullë, me nindaj para tina. Prit, a letë hullet, a letë i hullet. Wala tërfa sautek, indehu edhe kur mëse ngrit zonin për ati. Kur mëse ngrit zonin për ati. Thot, wala tahjem nadarahu i lehi, edhe kur mëse këshu shtrend. Kur mëse sulmo me shqicim. Fa in kame minel mezgjedi, izbeko ila na alehi. Thot, që se shet të dolpi gjamis, thot, nëzitot, thot, ti ma shpej dil për atina, edhe që tja nadhet para këpust për ati. Thot fe hej, wa hej i ujlej, edhe regulloja pregatitje që a i mi vesh, vesh mi pas hazër edhe me dalë. Kadi i jetë, është një pidjetarët maj, Kadi, ka qenë gjyqtar, i jetë, e ka komentu sahiju në muslimit, si kurse imam në ujë që. Kur i ka vdek nona, ka qajtë shumë. Një dit, nisën në gjyqë, vend punës kër e ka pas. Edhe kur shkon në gjyqë, e shohë e njerëzia të qajtë prapë. I thot njën, i thot, o gjyqtarë, o kadi, thot, bol kajte. Shumë kajte, thot, për nënë tënde. Thot, qatë kane li babani me ftuhani fil gjenne.
thot i kum pas dhe i tasht, i kum pas dy dyr gjenetit hapra. Fa ugli ka ehedu ma falima le epki, tasht mu ka mbyll njona, pse mës me qajt. Në më thot, i ka vdek njoni prej prindrëve, ju ka mbyll një dere gjenetit, e ka pas njoni prind, e ka pas dere në gjenetit, ka pas rast, ka pas shans më sil mirë me ta, me fitu gjenetit. I ka vdek njoni prej prindrëve, qka, i ka mbyll të dy dyrë të gjenetit. I ka mbyll të dy, pra vdua bin barekën, kër i ka vdek edhe prindi tjetër, ka thonë tashtë mu ka mbyll të dy dyrët, i mirë ju në për vete se s'ka bëj. Muhammed ibn Munkadiri është një prej djetarëve selefit, një prej 20 mirë, i cilë është vequ me shumë veqit tiparet maja. Është qisu prej djetarëve tjerë selefit. Muhammed ibn Munkadiri e ka pas një nanë që e ka respektu shumë. Një natë thot, shkova thot me flajtë e nona, thot erdhe dhe dhe jem Abdurrahmani. Thot ku shkova të natë ishte nxet i madhë shumë. Shumë nxet i madhë. Thot dhe jem Abdurrahmani filloj me u falë gjithë natën. Thot unë e nejta me nonën temë gjithë natën, të u këshyrë me fladit, të u këshyrë me mashtru, sa mi ka përsy, nxet i madhë, e shtisha me qesh, lujisha thot me to, e përdhelqa, e përqafojsha, Kër u bomë në zezi, pa thonë, vëllahi, nuk e logaris, që natën tem, një natë që ka e kumë ka bërësu june, me nanën tem, të lujt me ta, thot, nuk më me logarit, asanimi natë të Abdurrahmanit që ka bëj patet. Asanimi natë të Abdurrahmanit që ka bëj patet. Edhe ka përmen hadithin, e Muawije se përmenën pak më hertë, Muawije bin Jahime, ku a thonë, falzem ha, për jamë sëmë kërë ka thonë ati, falzem ha, rritë ajo, musë ljargo pe sajna. Fa inna al jannata inda rijliha sepse vërtet xheneti është te komët e saj. Po Muhamedi Kadiri e ka marr komën shpesh herë, komën në nëz vet, e ushtri edhe ka ndu mbi kokën e tina. Ka thonë xheneti është këtu. Xheneti është këtu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë al walidatu awsatu abwabil janna. Nona është awsat, bukfalisht përkthehet mesi. Ndon mesi i dyrve gjenetit. Mi po këto është për qëllim dera ma e madhe gjenetit. Nona është dera ma e madhe e gjenetit. Muadh ibn Jabeli radiallahu anhu ka thonë, ara an el abde le u kharaja bi malihi wa waladihi wa ahlihi ma adda haqqa walidehi. Thot e shoh, thot menoj, që që kur njeri del në rrugë të Allah s.w.t. me pasurin e ti, me evlatë ti, me familin e ti, s'kesh mundësi me u barazu, s'ka mundësi, që fse bën këtë punë aftën, me ato qka, me respektimin e prindrëve. Me respektimin e prindrëve. Kurse, Abdullah bin Omeri, radiallahu anhu, njerë ka qenë duke bo të avafrat shabës. Edhe, në ato momente, i vjen një njeri, i cili ka qenë duke bartë nonën e ti në qafë. Thot, ja ibn Umar, thot o ibn Umar, thot hadhi ummi hamaltu ha min al Yemen, thot kjo është nëna ime e kom bërë prej Jemenit, thot ahmiluha hina me ezlis wa ahmiluha hina me emshi, thot e bërë të ato kur të heci, po njëtën ko e bërë të dhe kur të una, huna e mojnë qof, ngrina me jes, apet dhe bërë të qof. Idha rakibna rukuban kuntu maha u emshi u ahi e rakibe. Thot kur thymin diqka në mjertë bas, në kafsh apo në nije, qka, thot e barti, edhe pse jena në mjertë bas, thot prap e barti ato, nuk i largoj për qoftë. Thot e turani gjazajtu ha ja ibn Umar. Thot, a ta mërë menja që e këmdo në hakin më nënës. Thot, la wallahi, thot jo wallahi, thot. Wa la zafrate min zafarati ha. Thot asë një grimë se vogullë apëta. Nuk ja këdhon hakin e në sëndë. Walakin nëke, ahsen të wallahu ju atike ala l'kalili këtira. Mi po thë qka, ke bo vej për shumë të mirë. Thot Allah së më thalë, për shka kësojna? Për pak t'jep shumë ty. Për pak t'jep shumë. Kurse në sahihun e muslimit, transmitohet se nga Abdullah ibn Dinari, në zonë si Abdullah ibn Omerit, thot ishim thot me një udhëtim me Abdullah ibn Omerin, thot edhe ishte një nxehtë shumë i madhë. Thot Abdullah ibn Omeri ka pas një gomarë që dilke me të dhe shëtitke.
Thot gjatë ultimit, thot një shkretir, me një ditë shumë nxehtë, thot e pa, thot Abdullah ibn Omerin një arab, një t'huj. Thot kur e pa ato, i tha o filan, thot a jeti, filan filoni. Thot po, thot unë jam ai. Zbrit pe gomarit Abdullah ibn Omeri, edhe i thot ati hyp, në gjithë unë gomar. Arabiut i vjen mirë, në gjithë unë gomar. Edhe e merë një sen që ka pasë në kokë për më mbroj për djelit, e largon ato si lojë ombrele edhe je pa thia ropit, a ropit të gëzohet shumë, Abdullah ibn Dinari. Thot masane i thënë pyti mu, thot, o, ibn Dinar, thot, a ki diska për ushimit, thot, kam e diska për ushimit, thot, po, thot, kam e të bilet dhe te për ka. Thot, jepja kejt atina. Thot, o, ibn Omer, thot, sikur të në kshelion diska me hongër. Ka thonë, o, skot, ka thonë, shuj, kape edhe jepja kita ti. Thot, Abdullah ibn Omeri, thot, Allah, thot, e kom dëgju për i Omeri, sallallahu alaihi wasallam, duke thonë, inna min ebarri l'birri, e njësë le rëgjullu ahlu uddi e bihi. Thot, prej veprave matë mira, ka thonë për i Omeri, sallallahu alaihi wasallam, prej bëmërsive matë mira, o shka, që njeri ju më usilë mirë, me respektu, kon, ata njerës që baba jët i ka doshtër. Do më thonë, kjo Arabiju ka qenë një për shokve të Omerit, radiallahu anhu. Abdullah ibn Omeri i ka njoftë ato, edhe i ka njoftë, e ka di që Omer edhe i ka doshtë shumë këtë Arabijën. Thot, përshka që Omer edhe i ka doshtë ato, këtë Arabijën e ka marrë dhe ka respektu kësi soj, pse? Se ka thonë, për jamirë, sëmë prej veprave matë mira. Përshka, me usilë mirë, me respektu një person që baba jët e donë ato. Që baba jët e donë ato. Kurse, një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur u shpytur për prindërit, se si, qka me bëhë pasi vdesin ata, thot, alejke bi duai lehuma, thot, bën dua për ta shumë, bën dua për ta shumë, më thonë, bëmirsia, ndaj prindërve, nuk ndalët, vetëm e vdekin e tyre, po ajo vazhdo në më tutje. Pse? Sepse ata kanë nevoj, ata kanë nevoj për lutjet e tua, edhe në qëfë se kanë dek. Bëmërsia jote ndaj tyre vazhdojnë edhe mas vdekjes tyre. Pse? Se lutja jote, në qëfë se je i devoqëm për prindrët e tu, kush do më thonë në qëfë se je i devoqëm? Për prindrët e tu, pranohet e ka Allah s.a. Që ka thonë në hadith, dhe jam e rësansëm, se njeri ju kërdes, çdo lidhje që ka me këtë botë i këputët, përveç tri senave. Një prej tyre, duaja e vladit harit që e bën për babën e vetë. E duaja jote për prindin, është e pranuar. Pejgamberin ka urdhnu, alejke, është folje një urdhërore, i e obligum me bo dua për prindrit e tu. Me një hadith, Hasan, nga Abu Hurajra transmetohet se pejgamberin ka thonë, thotë Allah s.a. robit për desa është në dhar, janë ngrit një shkallë. Robi thot Allah s.w.t. Ja Rab, pse kështu? O Zotim, pse veprove kësisoj? Pse ma ngritin i shkallë? Në dhal. Thot, birë jëtë bo një stikfarë të une për ti. Birë jëtë bo një stikfarë të une për ti. Thot, lutja e fmijët për prindin e ti është shumë i dobishëm. Shumë i dobishëm. Transmetohet për Fadl ibn Dhukejrin, për Abdullah ibn Zubejrin, se kuj ka vdek baba i ti, ka thonë, enni daautu fi salati wa fi ghejriha, fele adhkur, vallohaj, enni daautu fi salati wa fi ghejriha, illa enni se altu makfira li abi, haulen kamilen adu li abi. Ka thonë, vallohaj, nuk më kujtohet namaz që e kom bo. Apo, jesh namazit, e që jëm lutë, të Allah s.w.t. vetë se lutje sime ja këmë bashkan gjitë ma këfiretin për babën tëmë. Edhe këtët këta e këmë bo një vjetë vazhdimisht. Nuk ka lutje që ka bo të Allah s.w.t. namaz, po dhe jeshtë namazit vetë se ka përmenë dhe babën e vetë, vetë se ka kërku i stikfarë të Allah për babën e vetë. Më thonë, 5 vaktit namazit, me reqatit e veta, me ka 2 sejtë dhe përshdë reqat, i ka lutë Allah s.w.t. Po edhe jeshtë sajna. Edhe në kohët kër pranohet ma shumë ti doja, gjithmonë ju ka lutë Allah s.w.t. Pse?
se i ka di që lutja ndaj Allah, lutja ndaj Allah, kënda istikfarit Allah për prindin e ti i pranohet. Dhe të dhe këto, dhe të këmë bëhë vazhdimisht të një vjetë. Ishë pa unë dërprej, ishë pa unë nalë. Kurse, Fadl ibn Dhukeri, rahimullah, tregohet për ta, njëherë se është burgos me babën e ti. Edhe baba e ti ka qenë shumë i vjetër. Shumë i vjetër. Edhe ka qenë një njëri që s'ka mujtë me marë abdes, vetëm se me ujtë ngrot ose nëzet. Nëzet ose ngrot. Për njëherë, kur është burgos me vlonë, me babën e vetë, në kohën e haxhaxhit, baba ka qenë, thot, një natë shumë e ftohtë. Thot, edhe baba jam, thot, e disha që s'kishke mundësi me marë abdes vetëm se mu i nëzit. Thot, shkova, thot, të njoni në burg aty, edhe pi thonë. Në punë, dikush për prioritarëve, se dikush që ka pas mundësi, me i sila thi u nëzit. Thot, filan venin, thot, e kom një pjesë tokë, thot. Një pjesë tokë. Thot, po e të hapë ketë atë pjesë tokës. Edhe qka kanë të, thot, vështë siguroma pak u nëzit për bobën temë, se s'ka mundësi me marë abdes me ujtë, thot. E merë ujnë nëzit. Ja e për krejt token, vesh më siguru i nëzit për babën e vetë me marë abdes. Thot, mësi ja e për krejt token, thot, shkon të baba, thot, alo se ardhë vakti namazit sa bat. Thot, qiri që ju kun kal, e merë qatë uj, edhe e manë përmi qiri, dhe se vazhë dethën sa bat, po argjitot edhe qiri, thot, vesh me majt uj në nëzit, vazhdimisht, nëzit, mësë më ftoftat. Qka? Që kur zgjohet baba i ti, me marë abdes, thot, mu i nëzit. Kur zgjohet baba i ti, me marë abdes, mu i nëzit. Kur se njoni, prej selefit i cili ka qenë prej havarejshve pastaj u pëndu njëherë të e ka bërt në në ti që ka qenë shumë e vjetër thot, në rrugës të koha nata edhe jën shtri ka ndesh me rrëm e flajt të ka qenë veni shumë e thera të kë të transmitu si për këtë personin se i ka pasë kërën shumë të rash durve për sasërisht, vrasht shka një kur gjëmet edhe thera mi shka një kur gjëmet. Dhe dhe ka marë, e ka zbulu shpinën e ti. Ka ra me bark, edhe me gjoks, në tokë, dhe dhe ka marë, nënën e vetë e ka qitë në shpinë. Në shpinë, dhe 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 ka fletë në shpitina. Dhe dhe ka fletë në shpitina. Pse? Ves mos më therë, në të therë, në të vendin që okonë. Këto ajete, këto adithe, këto vepra, se lefit të regojnë, se besimtari, do të me qeni kujdes shumë shumë dhe i prinderve. Po se shërisht ku i ka prinder të vëshëm, prinder që i fali namaz, aji do të me unejt të komt, ashtu që ka nejt se lefi. Në që se do me fitu gjenetit. Pse? Se prindi është një përder për dyrve gjenetit. Ti do të me shuzu ato, a je i pretin nga që po ki dëshirë me arrit knasinë Allah s.w.t. edhe me fitu të mirat e gjenetit, atër që e ki një shansë. E ki një mjetë që me ta mund është me fundë gjenet, shfëzoje. Shfëzoje. Përshka? Përshka ku urdhave të Allah në Koran, urdhave të pejgamberisam në hadith, edhe shemojve ndryshme të sahabëve, tabinëve dhe selefi tjerë që kam bojë, me prindrit e tyre. Mirë po, është një regull që e përmenë ulemat, qka? Se dashuria ndaj prindit, u dashuria prindit ndaj fëmijët, është dashuri natyrore. Allah s.w.t. e kalon në gjoksin e prindrëve. Kurse dashuria e fëmijët ndaj prindrëve është tekelluf. Tekelluf, yani sen për njerëjut, ka mundësi me ndryshu, për vetë atina. Në e dënë, në e nuk e dënë. Mi po prindi, kur, pa më parë që sa ka mundësi me ullu, me uidhru, me fëmijën e ti, a i prapë se prapë e dënë fëmijën e ti. Prapë se prapë, fëmijën e ti e dënë. Kurse besimtari, ai i cili është e vlati dikujt, me sjeni kujdesshëm, edhe me dashur prindit të tij, normal, duke mos e tepru, në mjë nështru prindrëve mëkate, sepse në shtrimi i prindrëve mëkate nuk lejohet. Qose ai ndalon ty me bëm mëkate, qose ai ndalon ty mos me shku në xhami, qose ai ndalon ty mos me nejt me njerëz të mirë, të harit, me njerëz dijes, atë këtu nuk duhet më nështru ti prindi. Nuk duhet më nështru, pse? Se kjo është nështrim ndaj prindi duke bo më katë kujt kryusit. Duke bo më katë kryusit. Mi po qka, nuk do më thonë që në qëfse ajtur në më kate, edhe ndalën nga veprat e mira, ti në usil keq me ta.
Ja, për kundra zi, du të me marrë me dëbut, ashtu që ka marrë Ibrahim e Lesrem kanë, babën e vetë, babën e vetë ka bu shirk, mi për çka? Ka shku i kasilë me të mirë, ka thonë, o babë, ka thonë që këtë që të e botë e shirk, ka thonë, një mi pasër për teja, Allah nuk e donë, rrujë për i kësajla, o shilë mirë me ta, kjo kërkohet prej neve, në qofë se ndohë, me ndonë njërin për njëve që prindër i tonë qka, me më na urnu me vëmë kate. Na nuk i nështrohëm atërve, mi për nuk të thotë që na mosilë vrash me ta, mos mosilë me butësi. Për këndë razi, pse? Se ndoshta butësia jote buhet shkak, që aj me ullëzua. Ndoshta butësia jote, sobri jetë i madhë, ndaj tyre buhet shkak që ta me ullëzu. Ja. Nuk du të me i hupë shpresë, do pëtër. Aj është prind, i cilë është kujdes për ty gjithmonë. Ti kur bosh, babë kime po se qka është vlera e fëmijët. Edhe kime po se qka është vlera e prindit rallisht. Për këtë shkak, besimtari ka obligim me respektu prindret. Kjo është një preqështje që Allah s.a. e ka krasu me shirkun. Shirku është për gjërave që Allah nuk e falë, kur heqë, qëto sen tjetër falë përve shirkut. Masë Allah s.a. e ka krasu respektin e prindret me këtë qështje, atër mësu habit, mësu bo neglijent, mësu bo gaflegjin dhe i sajla. Mi po, që lisyt edhe me ndo mirë se qëfar vepra. Me ndo mirë se qëfar vepra. Lusim Allah s.w.t. që të nabëj për atyre që respektojnë prindret. Silën mirë me ta, kur në shtrohën atyre në mirë. Lutën për ta edhe nuk i harojnë ata edhe pas dekes. O sallallahu ala nebina Muhammed wa akhiru davana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Jazau min jins amel kanë thonë ulemaja. Rregull që kanë nxjerr për tekstin. Al-Jazau min jins amel. Shpërblimi është mbon veprat që i bën ti. Ti nuk sillesh mirë për prindërit e tu, as vëllezërit e tu nuk sillen mirë për ty. Ti nuk bën dua për prindërit e tu, as fëmijët e tu nuk bojnë dua për ty. E të kuptuar? Pse kuptim keq? Po. Nuk ka përqëllim këtu vetëm edukat mirë. Po këtën. Që e bo orejren në nëve se ka edukun islam, po e ka bo do, ka shku të pegajem, se në ka thonë bo ndo për ta. Po gëzu për ta, e ka respektu. E të kuptu? Po përqëllim që kush kujdes për ty, në mujtë ka mojnë barë, ka rujnë nga zdo e keqe. Që kjo përqëllim, nuk ka vesh përqëllim edukimin islam. E para. E dyta, shumica e prindrëve tonë, e dim çfarë partije kanë jetuar, e të kuptu. Në çfarë rrethana kanë jetuar, në çfarë xhehli kanë jetuar. Çfarë koplet ti për një kohë të shkurtër edhe masin e? Ti do të më kujtu veten kur ti je kon ignoranc, e Allah subhanahu teala me të mirë me dhuntitë tina të ka udhëzu. A s'ki çefti edhe ata mund të mundzuar? Mi po më bëu sabër udhëzimit, më kërku për Allah udhëzimin, ata më prindë ofta. Allahu ala. Profesor Karmi, dronë, ka përmenë edhe me ema, ha? Ema. Kajru Tabein, Uwais al-Karmi, ka përmenë. Tabeini maj mirë, është Uwais al-Karmi. E për Tabein, a përmenë? A ditë është aji mësë, unë? Për Tabein, a përmenë? Ja, nuk diqë. Ka përmenë me që kështu në hadith, që ka thonë, njerëzit më të mirë janë shoqërues të mi. Për pastaj, ata cilët i pasojnë shoqërues të mi. Pastaj ata se ti pasojnë pasus të shëshruzve të mi. Shumë me shekull, shekull, këmë, po në disa problema se mësnejdin e Imam Ahmedi gjindit të dhe shekull i 4. Shekulli i 4, dhe këta. Për i ka përmën për hajrije, kështu në njërë përgjeshme. Kur të boba, më shamë, a është po blejt cigara, po në i blejt? Ja. Pra të ojë në zonë i fi? Ja, dhe. A bënë për shambull me thonë muslim që të cilë kujë mënet cigare?
Largot ti pra ty dot, nëse shpia tina. Në këshilan. O të shënë të uqë largot për këtu, kjo nuk është edhe, o këta. Nuk është edukat. Ka thonë bëjë nësëm prej veprave më të mira. Min e bërë lëbërë prej bëmërsive. Më të mira është më usilë mirë. Më usilë mirë. Jani, jesel e ka pas për sëllëm këto si kur sëllë ato rahem që shi vizitan të prendrit tafërme të to, ju që në shim, ju e për sadako, se kuj ka dhonë shim atina, dhe ka dhonë ato më rujt për dilit. Jesel është kjo për sëllëm. Jani, sëllët mirë me ta, në gjdo aspekt. Me kënë, me ata njerës që prendrit të to i ka ndashtër. Baba jet i ka pas, i ka dashtë ata njerës. E bihi, veç për babën është.